Jeton gjithçu për vogël. Kjo çu për vogël na pas ka një emër të bukur. Ajo quhet Eni. Kjo Eni na qen ka mrekullueshme si të gjithë ju voglush të dashur. Ishin largë e ishin pranë jona, shih e det shih. Asnjë fjalë do të se thanë. Bishtar të hidhin valle, për mbi ura në për yje. Krenari me fëmijët e qytetit tonë që lexojnë. Kjo ra në sy mbrëmjen e dieshme ku biblioteka Lëvizse ishte në qytetin e Pogradecit. Fëmijët të moshave të ndryshme ndanë me njëri tjetrin kënaqësinë e të lexuarit. Fëmijët treguan se ishin shumë të interesuar për leximin. Sa të pëlqen leximi? Shumë. Kam lexuar Nikolasi dhe Pushimet e Verës, Giganti Madhi i Mirë dhe gjëra të tjera. Çfarë të pëlqen më shumë të lexosh, romani, proza, poezi? Poezi. Se i kam shumë qef nga që mund të dim se çfarë janë natyra dhe shumë gjëra të tjera. Ju lutam mos të shikoni me telefonin dhe gjërat për të lexoni libra që të bëheni më dhe më të ditur. Më pëlqen të lexoj sepse po lexova mund të di shumë gjëra. Mua më pëlqen shumë leximi sepse po nuk lexuan edhe ngelemi jo të ditur, sepse libra mund të kenë informacione, tregime, gjagjëza, poezi shumë të bukura nga shkrimtar të ndryshëm. Fëmijët duhet të lexojnë shumë sepse më bën më të ditur, sepse leximi dhe të rrit dhe të bën më të zgjuar. Koordinatorja Nevila Hoxha u shpreh se qëllimi i këtij aktiviteti është ditja për lexim në këtë ditë nxehtëtare, por jo vetëm. Biblioteka Shotice merret me programin e të lexuarit dhe me promovimin e librit. Për fat, ne në Pogradec kemi gjetur një mikpritje dhe një ngrohtësi të jashtëzakonshme, pasi fëmijët kanë dëshirë për të lexuar dhe janë njohës shumë të mirë të librit dhe të bibliotekës. Më vjen shumë mirë që ndodhem sot këtu, pasi ky program që ne kemi ka filluar në Pogradec. Në bazë të pjesës që ata lexojnë ose prandës që lexojnë shumë, përpiqen që me anë të vizatimit të shprehin dhe të nxjerrin imagjinatën dhe fantazinë që libri i ngacmon edhe i nxit. Qëllimi ynë është i vetëm të lexojmë sa më shumë. Në fund të gjithë këtij programi, neve do të bëjmë edhe ekspoziton me vizatimet e fëmijëve ku do t'i paraqesim punimet e tyre. Fëmijët patën mundësinë të njihen dhe të lexojnë libra nga kjo bibliotekë dhe më pas të pikturojnë atë çfarë ata lexuan nga libri, si dhe në një ditar shënuan mbresat e librit që zgjodhën për lexim. Këto janë fantazitë e tyre nga pjesët që ata kanë lexuar. Duke shkruar ja u deshën dhe ca ditë, por më në fund ja dolën banë për mrekulli. Është një pjesë nga një prallë, ku ka shkruar edhe emrin Niki Ndoj. Ne shohim, këto janë tema mbi librin, mbi të cilat fëmijët shkollës Ahmet Gashi në Tiranë ja kanë dhuruar bibliotekës për të qenë pjesë e bibliotekës tonë. Fëmijët mbresat dhe impresionin që i jep leximi i librit ose biblioteka dhe kur e shohin kështu me figurat e hedhin në libër.